po e lirë një studim I fundit I publikuar në revistën mjekësore The Lancet dhe që është bërë nga shkencëtarë të Universitetit Australian të Shëndetit Publik, ka treguar se çrregullimet depresive përgjatë vitit 2020 janë rritur me 28%, ndërsa nga ana tjetër, çmimet e ankthit janë rritur me 26% dhe shkaku është pikërisht të pandemia e COVID-19. Në këtë studim tregohet se gratë ishin më të prekura se burrat dhe gjithashtu studimi shkruan se pandemia e COVID-19 ka përkeqësuar shumë pabarazi ekzistuese për sa I përket sëmundjeve mendore. Për shumë arsye thohet në studim, gratë kanë më shumë gjasa që të preken nga pasojat sociale dhe ekonomike të kësaj pandemie. Theksojmë se depresioni dhe ankthi kanë qenë ndër 25 sëmundjet më të zakonshme përpara pandemisë, ku regjistroheshin 193 milion persona të prekur si nga depresioni dhe nga ankthi, por për shkak të pandemisë së COVID-19, ky numër është rritur me 53 milion ose më saktë 28%, ku prej këtij numri 35 milion kanë qenë gra, ndërsa vetëm 18 milion janë burra. Gjithashtu ky studim nënvizon edhe nevojën urgjente për të forcuar sistemet shëndetësore në mënyrë që të përmirësojmë edhe situatën e këtyre çrregullimeve.